mos të arroni të në kanalin to në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. Brenda 24 orve, Covid-19 u me rjetën dy vëlezërve shqiptarë nuk ishin as një së tjetër. Dy vëlezër nga mati kanë ndëruar jetë brenda 24 orve si pasoj e Covid-19. Ata janë fatë mirë domi, 60 vjeqë dhe luan domi, 55 vjeqë nuk ka informacione nëse ata kanë pasur së mundje bashkë I afërmi i të dy viktimave ka shkruar, me i dërim të thellë njoftoj vdekjen e babaj tim Fatmirit, 60 vjeç, i cilin dëroj jetë sot për shkak të këti virusit të pabes. Humbja e Fatmirit ishte një goditje fort dhe e papritur për fëmijet bashkëshorten, mua të afërmve dhe migjve, shkruan Ibrahim Domi, ndërsa 24 orë më parë ai njoftoi vdekjen e Xhoxhait po nga koronavirusi. Me i dhërim të thellë, njoftoi vdekjen e Xhoxhait tim të vogël Luanit, 55 vjeç, i cili ndroi jetë për shkak të këtij virusi të mallkuar, ka shkruar ai në postimet e tij. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë like dhe subscribe.